Furraxhia. Kush? Furraxhia. Furraxhia? Furraxhia. Furraxhia. Pse furraxhi? Unë kam një furraxhi. E, më kanë furraxhia zazak, qysh e kishe ba? Ti kam një mu, mama, shumë. Po, të kam Edhe një s'më mua. qërë ma gure ti pjani. Në qeshën e Prishtinës, jena sot me një top, pak ma ndryshe, opa. A, pyetja jonë sot është kjo. A, më nështë, bëdon edhe asistentin më të një mu? Okej. Okej, asistent. Keni më një mu, që pa të emrin të? Labinoti. Labinoti. Kastrioti. Ah! Kastrioti. Labinoti, Kastrioti, Kastrioti, Labinoti, Labinoti, Kastrioti, Kastrioti, Labinoti, cili o Labinoti, cili o Kastrioti, cili keve ti? Kastro, Kastro. Kastro. Kastro Xixa. Gam. Pyetja sot është kjo. Gjithë shka në furr, nga mirë, a ngoni me vëmendje. Gjithë shka në furr pjekët, e shkrumohet, e nxihet, po shka është diçka që rri i bardh. Oh. Fasasi. Ja, a, fasati, ja, ja, ajo është në dy kamë. As nuk, as nuk hahet, as nuk pihet, as nuk rrihet, as nuk pik digel. Qëllaj ka sret. Kas Furraxhia. Kush? Furraxhia. Furraxhia? Furraxhia. Furraxhia. Pse furraxhi? Unë kam një furraxhi. E, më kanë furraxhia zazak, qysh e kishe ba? Me konë se zak. Me konë se zak njejt, ajrën. Qashtu Ja, njejt. ja, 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 sa një. Qysh e dallon zazaku, Ja, ba? Qysh e dallon zazakin pi millit? E dalloj për mes gjyre, si si i parë. E pi çokoladës? E, prej çokoladës, ala s'po di. E, veç i kishe thënë hape gojën dhe të koq. Ja, po dhëmë të bardhi ka. Po dhëm të bardhi. Edhe dur ti koknena të kuqe. Edhe del sa ma farë. Ngam. Kush rrin furri bardh? Ha? Furri bardh mielli. Ja, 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 ajo mielli ku t'jekët nxihet. Hin furra e. Ketë në furr t'jekën, bile me harru në furr. Edhe rrini bardh apet. Apet i bardh. Kush? Labinot nimën, ama në fol! Ja nuk bon. Hajde, ndihim nga, ndihim, ndihim. Tesha? Jo, teshat e furra që kanë herë bahen me plohen nxihen, me me shti furr teshat. O vallahi kanë me të kallë. Jo, këtë po thot me i shti, i shtin aty me i pjek edhe apet rrin e bardh. E vërtet? Në furr, në furr, në furr i shtin. Ajde shka është furra? Qka është? Furra që shti me pjek. Ja, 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 ja. Shka është furra? Furra është furr. Po shka është furra? Furra, furr, vallaj. Po e furra, furr, po po shka është furra? Ja, Kastriotet e qa furra. Kastriot, Labinot, apo dini Furra, shka është furra furra? për pjekurina. Jo, për pjekorina po, po s'ka është furra. Unë e di që furra është një objekt e cila më është me shku me ble bok. E thaj furr. Po, furr. E? O s'ka është furra. Bigeraj. A? Gjermanisht e thojnë bigeraj. A, vallahi, edhe anglisht i thojnë e fikir likes. Çka është furra? Jo, po, kush rrin furri bardh? Kush Kur bre ta shumë bre thash ti, zëshme. habitesh. E di këtën që është aje? Labinoti e ka thonë? Po kush o, po? Po kush është, kush mundet me konë, furraxhia. Labinoti edhe S'ka kush ka ke furraxhia. Kastrioti. Kastrioti, Kastriot, Furraxhia s'ka Kastriot. ka. Ah, po, Kastriot, ka, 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 s'pedi, po kush o? Edhe. Kastriot, momentet e tua e nostalgjike e jepi. Nostalgjike po, nostalgjike po s'pedina. Kastriot a shkon furti, Po shkoj, normal. a bjen buk ti, a han buk. Po. Serioze e han, apo ata s'un e han? Ndihmova! Labinot, Jo, na. ndihmoj, kush o? Që s'un e han? Shka s'un e han furr? Qa së në anë, miellën së në anë. Jo, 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 millin e han, se milli bëhet buk, e bëhet trileqe, e bëhet pite, e han, po çka s'un e han? Tepsin së në anë, Ja furr. tepsia, tepsia nxihet, ajo rre e bardh, çka s'un e han furr? Ka s'un e han, as s'un e blen, ha? As nuk mundesh me e blen, Labinot? Ja, s'e di. Se me vë? Shitja. A, shitja, po, po, shitja i shë zokën, ja, po qish ka s'un e han? Çka s'un e han, o burrë? Më tarë shitja në shpitone, vallaj e han? Vile dhe stacion e len, po, ajo nuk lind, kusho? Bot për ragji dhe për ragjikja. E? Ha? Spetina, bre, hajde një mana pak. Ti kom një mu, ma shumë. Po, t'ka Edhe një s'më mua. qënë ma gure ti pjani. Menue? Hajde, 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 o. E di kush a? Por me më se di valla. Rre i bardhë në furë. Ja, nëse di. Furragjia, bre. Furragjia normale, na thash furragjia. Furagjia. Po të thoj Po, me dhe furragjia, thash. s'e këga, po le thësha nuk e di a është as është. E, jo rujt zoti, a? A ke pak, çdo furragji është i bardhë. Po, valla s'e furragjia. E? Furragjia po më. Seriozisht? Sa ma interesant. Seriozisht? Sa ma Furragjia po, po tesha Ti të e rinë kanë bardh. se furragji? Po, furragji. Çka ke qit mas shumë ti? Çka ka pas nevojë? Po çka mas shumë ti? Ma shumë. Hajdi, hajdi! Hajdi! Ma Po shumë. hajdi se nuk të them, hajdi! Hajde bre. Viqe lira kamën! Menue? Jo po, A. thuje? Qa me ke dha? qit mas shumë ti? Ma shumë të që kena qit, kena qit bokë edhe Po bok pra, po normal. Shka ke hëngër mas shumë ti? Ma A shumë. kundore jo, po shka? Gjevreka, gjevreka. Gjevreka. Gjevreka të thonë aty. E, me shka shkon gjevreki? Me jogurt? Me jogurt? Ja. Ja, po, po. Ja, ja. E, Me qa- Boreki shkon me jogurt. Gjevreki me shka shkon? Me çfarë shkon gjevreke? Me shka shkon gjevreki? Gjevreki. Gjevreki kjo ka burdajës. Gjevreki me djath. Me djath jo, gjevrek ka gjevrek. Gjevreki edhe me kafe. Ai, jo, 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 gati e ke Ke po don si gjerman brëqe me kafe. Ja, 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 ja. Nein, was wollen Sie? Ich keine Kaffee, nein. Shka, me shka shkon gjevreki? Po varet ta që është takona. Gjevreki shkon me lezet, po me shka pihat, me shka hahat. Ti gjevrek nuk je. Pra me çaj. E, po bravo! E dhoki, me çaj, me limon a pa limon? Dash me limon, dash pa limon. E kur e limon e kur pa limon? Ha! Po kur takona me limon, kur Ja, sa aty kur ta kanë, ja, edhe kina do rreglla, edhe limoni i dhënëhet. Labinat një mëj, kastriat, Ndion, bombardoshka. Po më ita më ti një mu gjithë që Ja, të një moti shti, shti edhe pak. Ja, po s'po lej sa vasiri prisht. Menoj, s'pe di. seriozisht, në ditën me limon, e natën pa limon, se limoni t'le pa fjetë. Oh, oh, oh. Bravo! Po vasiri dhe kot prisht. Nga, preti edhe diçka t'ju kallzoj, ju të dashur shumë e sherreni me neve, sepse gjanat e mira i sjellë veç na. Kosova.